Zoti Sheu, edhe unë ju falenderoj për këtë mundësi, sepse besoj që për temat e interesit të përbashkët, publik apo kombëtar, nuk është asnjëherë mjaft të diskutojmë, dhe mbi të gjitha kemi detyrën bashkarisht të gjitha forcat politike të bëjmë më shumë për të dëgjuar njëri tjetrin. Ballkani i hapur nuk është as zvendësim, as tjetërsim, as transformim në diçka tjetër i procesit Berlinit, apo i vetë procesit të integrimit europian të Shqipërisë. Ballkani i hapur është një mekanizëm për të jetësuar procesin e Berlinit dhe për të përshpejtuar procesin e integrimit, ku adresohet në mënyrë praktike domosdoshmëria që piketat e mbetura në letër të procesit Berlinit të transformohen në kilometra të bëra bashkarisht drejt realizimit të vizionit të këtij procesi, si dhe adresohen po ashtu nevojat e drejtë për drejta të qytetarëve, të prodhuesve, të përpunuesve apo të tregtuesve të këtij vendi. Ja konkretisht e dini ju zoti Sheu apo cili do qoftë që merr pjesë në këtë debat se sa janë kompanitë eksportuese shqiptare në Maqedoninë e Veriut dhe në Serbi. Konkretisht Shqipëria ka 371 eksportues Maqedoninë e Veriut dhe 165 eksportues në Serbi. E duke qënë se thelbi i këti debati është Serbia, po japë dhe një dënd tjetër që mbase ndimon në shtjelimin e ides dhe ilustron nevojën e këti mekanizmi. Nga 165 eksportues shqiptar në Serbi, 57 prej tyre janë eksportues frutash dhe perimesh, të cilët aktualisht dhe prej vitesh janë në aktivitet. Pavarësisht se çfarë diskutojmë ne apo pavarësisht se cila është panorama politike mbi të cilën shpesh ngrihen në mënyrë të nxituar, po jo rallë dhe të gabuar, hipotezat për të kundështuar zgjerimin e bashkëpunimit rajonal. Ideja dhe vizioni i procesit Berlinit besoj janë të qarta për të gjithë, ndërkohë që përsa i takon mekanizmi Ballkanit hapur, unë dua t'ju informoj se ne, Shqipëria, jemi të parët që kemi nisur me marrëveshjet kuadër për të jetësuar procesin e Berlinit dhe faktikisht ne kemi në kuadër të atij procesi dy marrëveshje të nënshkruara më parë me Kosovën dhe me Malin e Zi për one stop shops apo një ndalimet, nëse mund të quaj kështu, në kufit tan, por edhe me Maqedoninë e Veriut, në ndërkohë, jemi gati, siç parashikohet, në marrëveshjen dy palëshe në shkruar në kuadër pikërisht të samitit rajonal në Tiranë. Tani, fakti është që ne jetojmë në një gjeografi që nuk kemi zgjedhur. Dhe
Në këtë hapsirë geografike ku ne jetojmë, jemi në kushtet kur duhet të bëjmë çmos, të stimulojmë prodhimin, të stimulojmë eksportet, të stimulojmë ndërveprimet, në ndërkohë që këta stimuj kanë të bëjnë me një treg jashtëzakonisht të fragmentarizuar, që ka bërë për shumë vite që vendet të qëndrojnë të mbyllura në hapësira cilat nuk e stimulojnë në tërsi rritjen e prodhimit, rritjen e eksporteve, rritjen e investimeve direkte, siç e stimulon hapësira e përbashkët e ndërveprimeve. Faktikisht, sipas dhënave të Komitetit të Transportit dhe të RCC-s, kamionët e eksport-importit shpenzojnë 28 milion orë në kufit e këti rajoni. 28 milion orë. Për shkak të pikërisht atyre pengesave të shumëfishta administrative, burokratike, dhe në munges të një kuadrit përbashkët regulator me styre vëndeve. Qëfar është këj kuadri përbashkët regulator me styre vëndeve, mungesa e cilit për sëri si pas institucioneve ndërkomtare, vetëm në orët e pritjes i kushton vëndeve 1% të prodhimit për gjithshëm komtarë. Ky kuadri përbashkët regulator nuk është asë më shumë dhe asë më pak, se sa kuadri përbashkët regulator i Bashkimit Evropian. Një kuadri ndërtuar mbi 4 lirit e Bashkimit Evropian. Liria e lëvizjes njerëzve, liria e lëvizjes mallrave, liria e lëvizjes kapitaleve dhe liria e lëvizjes shërbimeve. Pra, kuadri regulator është neutral ndaj të gjitha arsyeve të mos arsyes politike të një vëndi apo të një vëndi tjetër. Po ju jap një shembull, me që ju cituat Ministrin e Jashtëm të Malit Zi, për të kaluar tranzit në majën e zi, si pas dhënave të kompanive tona, vetëm kostoja për kontrolin veterinar është 80 euro për kontrolin veterinar. Flas në kosto financiare, plus 20 euro për agjencinë doganore, do me thënë 100 euro për çdo kalim. Nuk flas për koston e kohës së pritjes. Thënë këto, dua të shtoj se mekanizmi i Ballkanit hapur dhe gjitha këto marrëveshje që ne po bëjmë dhe që kemi futur në rrugën e zbatimit, disa prej cilave do të firmosen pak javë më vonë përpara festave këtu në Tiranë, do të bëjnë që lehtësia që do të krijohet të gjitha kompanive që përmenda dhe që shkojnë rreth 500 kompani shqiptare tjetë eksponenciale në raport me vështirësit që kanë sot. Dhe unë do t'ju sugjeroja që ju e t'i kontaktoni dhe t'i pyesni këto subjekte shqiptare që prodhojnë në teritorit e vëndit tonë. Dhe si shtash, 57 prej cilave janë subjekte eksporti të frutave dhe të perimeve. Një mall shumë vulnerabël